Unë propozoj që këj ligj duhet rishikuar në një mënyrë tillë që këta persona me këto aftësi të kufizuara t'u rritet edhe një herë ajo pagesa, sidomos atyre me aftësi të kufizuara të lehta, t'u rritet pagesa të shkojnë në nivelet që ka qenë më përpara. Kështu do t'i thosha ministres shëndetësisë ta ketë parasysh, këtë që thashë. Po, jemi në pamet e drejtë për drejta nga kuvendi Shqipëris, aty ku pak minuta më parë ka nisur seansa plenare, seansa cila në fakt ka nisur me tensione dhe debat, nuk shuhen qartë se cilët po konfrontohen, po duket se ka një përplasje fizike midis deputetve. Në mos gaboj ishte pikërisht zoti Noka, i cili është konfrontuar fizikisht me një deputet parlamentit me njëherë, pasi ai ka nisur fjallën e ti mbas javës gjelbër, aty ku të gjithë deputetet e kuvendit të Shqipëris kanë pasur mundësi që të takojnë zgjedhësit e tyre për të kuptuar më mirë problematikën edhe kërkesat. Jemi në pamjet e drejtë për drejta në këto momente, vion konflikti në parlament, Garda Republikës duket se ka ndërhyrë me njëherë për shmangjen, për zidhjen e këti konflikti. Po, jemi pamjet e disa minutave më parë, në këto momente duket se ky konflikt, midis, më konfirmoni regjia, zotit Noka dhe një deputeti, po, duket se situata tashmë paraqitet më qetë, megjithse duket të qartë se prezenca e Gardës së Republikës është në parlament. Rikthehemi edhe një herë konfliktit, po, për plasjes fizike. Po, ka qenë deputeti Bledion Albati me Vullnet Sinën, të cilët duket se janë konfrontuar me njëri tjetërin. Po, deputeti Sina, i qargut të Vlorës, ishte duke mbajtur fjalën e tij në minutat e para të nisjes së kësaj seance, më njëherë pra pas javës gjelbër, kur disa momente më pas është ndërprerë nga zotin Albati, gjithashtu edhe ka pasur një konfrontim fizik midis të dyve. Ka nisur kështu pra kjo seance ditës së sotme në parlamentin e Shqipërisë, që në minutat e para duket se janë shfaqur shenjat e para të një proteste nga ana e opozitës, në momentin që kryetaria e kuvendit, zonja Lindita Nikolla, ka bërë të ditur rendin e ditës, kanë qenë pikërisht zoti Noka, zoti Paloka dhe zoti Bardhi, cilët i kanë ndërprerë fjalët dhe kanë dalë pra përpara foltores për të ndërprerë këtë rend dite e duket se disa minuta më pas, mbas fjalës zotit Sina, deputetit Vlorës, kemi pasur një konfrontim fizik. Konfrontim fizik midis ti dhe deputetit opozitës në Albati. Mirë, është ndërprerë pra në këto moment e seanca plenare, ne por rishikojmë edhe njëherë momentin e konfrontimit fizik midis dy deputetve. Ka qenë pikrish pra zoti Sina, i cili ka nisur fjalën e tij në parlament për të përshfaqur mbas javës së gjelbër problematikat e zonës që ai përfaqëson dhe menjëherë duket se ka ndërhyrë për të ndaluar fjalën e tij deputeti i opozitës Nalbati. Një ndërprerje e cila ka rezultuar gjithashtu me një konfrontim fizik midis dy deputetëve.